Të nderuar televizionistë, ju përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, ku në zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. 2 kalimtarë gjetën vdekjen dhe 1 i mitur mbeti i plagosur sot mëngjes në kryqëzimin e malit të Robit, në rrugën Plepa-Kavaj. Ata ishin në pritje të autobusit për të udhëtuar në jug të vendit, kur u goditën nga një makinë që drejtohej nga një person që ka tentuar t'ia kalojë fajin vajzës me të cilën udhëtonte. Në këtë aks është problem siguria e këmbësorëve edhe për shkak të mungesës së stacioneve për autobusët ndërqytetas. Në Tiranë ka një dyndje vizitash tek psikiatri, mjekët thonë se kanë mbi ngarkesë dhe kanë të pamundur të përballojnë fluksin. Çdo ditë tek një mjek paraqiten rreth 30 pacientë, të cilët mbajnë radhë për të marrë shërbimin. Bluzat e bardha thonë se diagnoza më e shpeshtë është ankthi dhe se shoqëria shqiptare është në stres. Mbi 23.000 mësues në gjithë vendin presin në ankth prej 9 muajsh në nënshkrimin e kontratës kolektive. Të grupuar në 2 sindikata, mësuesit janë në pritje për të përgjigjes nga Ministria e Arsimit. Por drejtuesit e dikasterit të arsimit thonë se janë ata që po presin sindikatat për të nënshkruar kontratën. Tenori shqiptar me famë ndërkombëtare Sajmir Pirgu shkëlqen në operën në saj interpretoi në tragjedinë e Shakespeare-it Romeo dhe Julieta që nuk vijej në skenë prej 32 vitesh për publikun spanjoll. Pirgu ka marrë vlerësimin e kritikës dhe medias botërore. Dy kalimtarë gjetën vdekjen dhe 1 i mitur mbeti i plagosur sot mëngjes në kryqëzimin e malit të Robit në rrugën Plepa-Kavaj. Ata ishin në pritje të autobusit për të udhëtuar në jug të vendit, kur u goditën nga një makinë që drejtohej nga një person i cili ka tentuar t'ia kalojë fajin vajzës me të cilën udhëtonte. Në këtë aks është problem siguria e këmbësorëve edhe për shkak të mungesës së stacioneve për autobusët ndërqytetas. Një tjetër aksident tragjik i mori jetën 2 personave të së njëjtës familjeje, ndërsa i plagosur mbeti edhe një fëmijë 8 vjeçar. Ngjarja e rëndë ndodhi mëngjesin e së shtunës pranë kryqëzimit të malit të Robit në aksin rrugor Plepa-Kavaj. Gjemil Pisku dhe Edlira Pisku vjere nuse me banim në Gole me origjinë nga Berati kishin dalë buzrrugës për të udhëtuar me një nga autobusët që lëvizin drejt jugut të vendit. Por teksa prisnin, një automjet që udhëtonte në autostradë humbi kontrollin dhe pasi u përplas me mbrojtëset metalike të rrugës, i mori përpara. Goditja rezultoi fatale për 69 vjeçarin dhe 34 vjeçaren, ndërsa fatmirësisht fëmia 8 vjeçar ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Fillimisht policia ndaloi Ilda Parrojin si drejtuesen e mjetit që shkaktoi aksidentin e rënd, por pas nga hetimet rezultoi se ajo ishte pasagjere dhe se automjeti Toyota në të vërtetë drejtohej nga shtetasi Halil Koka, banues në Durrës. Ky i fundit u arrestua në flagrancë, ndërsa policia po heton arsyet sepse 40 vjeçari tentoi t'i kalojë autorsinë e fajit, femrës me të cilën udhëtonte dhe me të cilën kishte një lidhje intime. Në vetëm një javë ky është aksidenti i tretë i rënd në vend, duke e çuar në 8 numrin e viktimave gjatë ditëve të fundit. Të mërkurën një taksist dhe pasagjerja e tij humbën jetën në autostradën Tiranë-Durrës, ndërsa të dielën e kaluar, një aksident tragjik në Velipoj i mori jetën 4 anëtarëve të familjes Preka. Edhe Instituti i Statistikave raportoi për një rritje të numrit të aksidenteve gjatë muajit janar, krahasuar me një vit më parë. Një tjetër aksident ndodhi mëngjesin e sotëm në aksin rrugor Durrës-Kavaj në afërsi të fshatit Gos. Informacionet paraprake bëjnë të ditur se përplasja e 2 mjeteve ka bllokuar në trafik automjetet e tjera, ndërsa mësohet se nga aksidenti fatmirësisht ka patur vetëm dëme materiale. Nga pjamja që qytetarët kanë dërguar në rubrikën Ti raporton në Top Channel, duke në qartë radhët e gjata të automjeteve në korsinë e autostradës në drejtim të Kavajës. Kryeministrin Edi Rama e ka ndaluar banorë të Beratit që pretendojnë se janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike padrejtësisht. Ndërkohë në një nga takimet që Rama zhvilloi në këtë qytet, tha se ka patur edhe gabime gjatë filtrimit, ndërsa 70% të përjashtuarve janë të moshës së aftë për punë. Por Rama ju përgjigje dhe punëtorëve të kuroreve që janë hedhur në protest, kapni pronarët për fyti dhe mos hajleni tek unë, deklaroi kryeministri. Kanë shfrytzuar praninë 2 ditore të qeverisë në Berat për t'i kërkuar kryeministrit Edi Rama shpjegime për heqje nga skema e ndihmës ekonomike. Banorët e Beratit mendojnë se ndaj tyre është bërë padrejtësi. Jemi në ditë të hallit dhe të pikës, po e papunë dhe jam kryefamiljare. Shtëpinë e kam të rënuar, s'kam asnjë lloj ndihme që prisja ndihmë nga bashkia. Ti thoshe që pse ma kanë që për krahen, mosha ime nuk është për punë, unë jam e sëmur. Jemi paraqitur në shumë punë këtu, qa moshe këtë 56 vjeç.
vazhdo punë, duam çuna të rinj. Po ne pasaj varrin kërkojmë. Një shpjegim për ndihmën ekonomike në Berat, kryeministri Rama e dha në takimin e parë të së shtunës, duke thënë se skema e filtrimit është e ftohtë, por edhe pse elektronike, ai pranoi se ka pasur gabime. Rama foli për rivlerësim dhe për ndihmën që bashkive u takon të japin. Natyrisht që skema ka marzhin e vet gabimit. Për këtë arsye kemi dhënë bashkive jo 3, po 6% fondit që të adresojnë këto raste. 573 prej atyre që ishin janë përsëri, sepse janë thellësisht nevojë. 808 janë të tjerë. Sistemi elektronik ka përjashtuar 404 familje, pse sistemi i ka nxjerrë deklarues të rrem, gënjeshtar dhe abuziv. Kryeministri ka dhe një statistik tjetër. 70% e atyre që kanë dalë nga skema janë 24 dhe 25 vjeç në formë perfekte për punë. Por protestën kryeministri tregoi se nuk e kishte kaluar me kaq. Në një aktivitet tjetër reagoi ashpër ndaj atyre që bllokojnë rrugët për ndihmën ekonomike, por veçanërisht për punëtorët, që e gjejnë tek qeveria fajin që sipas tij kanë pronarët e tyre. Zgjidhja që u propozoi ishte drastike. Shkoni edhe zërin për fyti pronarin atje, se e ka pronari fajin, dhe ai pronari që nxjerr rrugë disa njerëz me demek që po ngelen pa bukë nga qeveria, duhet i përgjigjet atyre një për një. Shkoni kapini për fyti ata. Këtë deklarat kryeministri e bëri pasi u prezantuan piketat kryesore të projektit Klosi Gjiknuri për të kthyer veprimtarinë e guroreve në të gjithë vendin në shinat e ligjit dhe në respekt të normave mjedisore. Ndërkohë nga Tirana, Lulzim Basha tha se kryeministri Edi Rama gënjen për ndihmën ekonomike. Heqja nga skema e 20.000 familjeve në mënyrë të padrejtë sipas tij është vepër kriminale dhe apeloi që shqiptarët të protestojnë ndaj kësaj qeverie. Problemi kryesor i shqiptarëve është kriza ekonomike dhe papunësia, deklaroi kryetari i Partisë Demokratike. Sipas Lulzim Bashës, kryeministri Rama gënjen kur thotë se shqiptarët në vend që të punojnë duan të rrinë në skemën e ndihmës ekonomike. Krye familjar invalid me 1 apo 2 gjymtyr të dëmtuara, me 3 apo 4 fëmijë për të rritur, të cilët nuk i çon dot në shkollë, sepse nuk ju blen dot as këpucët. Kjo është gjendja e familjeve në nevojë ekstreme, të cilët janë hequr pas një shpjegim nga lista e ndihmës ekonomike. Sigurisht, ka e mund të ketë abuzues. Ata abuzues janë këto lista, sepse i ka futur Edi Rama në këto lista. Dhe ne duam që çdo abuzues të largohet. Por ndërkohë janë mbi 20.000 familje të cilët janë larguar pas një shpjegim. Në një llogari të Bashës, shpenzimet e 48 të gjithë qeverisë në Berat do të mjaftonin për të paguar ndihmën ekonomike për të gjitha familjet e hequra nga skema në mënyrë abuzive sipas tij në këtë qark. Mos e lejoni t'ju kërcënoj me bukën e fëmijëve tuaj. Të ngrenë zërin, të bashkohen, mos t'i nështrohen fatit, që thot sa më shumë ju varfroj, aq më shumë ju sundoj, një politikan abuziv, një hajdut, i cili nuk meriton gjë tjetër, veçse kryengritje qytetare dhe largimin e tij sa më parë. Përfaqësuesit e shoqatës Çamëria dhe PDU-s u tubuan sot në mesditë përpara ambasadës së Greqisë në Tiranë. Ata kërkuan zgjidhje një herë për gjithmonë të çështjes Çame si dhe transparencë për negociatat për marrëveshjet që pritet të nënshkruhen me Athinën. Me pankartat Çamëria është Shqipëri, përfaqësues të shoqatës Çamëria dhe Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet protestuan përpara ambasadës greke duke kërkuar transparencë për procesin e negociatave. Kryetari i PDU-s sqaroi se cilat janë sot pretendimet e Çamëve. Marrëveshja për ujërat është kërkesë e Greqisë, nuk hyn ke kërkesat e Shqipërisë. Por zgjidhja e çështjes Çame, si çështje e të drejtave të njerëzit, si çështje e drejtave të njerëzit, jo për ata që u vranë, po për ne pasardhësit e tyre që vazhdon genocidi dhe shkelja e të drejtave të njerëzit. Deti, toka, varrezat, Çamëria nuk negociohen. Ato zgjiren me dignitet. Ndërsa sekretarja e përgjithshme e PDU-s Mesila Doda i kërkoi ministrit të jashtëm që të zgjidhë një herë për gjithmonë çështjen Çame. Sot unë i kërkoj qeverisë time, i kërkoj ministrit tim të jashtëm të respektoj atë që tha komisioneri Han një vit përpara. Duhet të fillojë nga çështja Çame dhe nga të gjitha çështjet e tjera të pazgjidhura. Europë që thotë që duhet kalojë nga Greqia dhe nga Athina çdo proces integrimi nuk është ajo që ne duam, nuk është ajo që ne presim. E ardhmja jon kalon nga Washingtoni, Brukseli dhe vetëm kjo është rruga e Shqipërisë dhe e shqiptarëve. Tahir Muhedini, president deri i PDU-s, tha se nuk mund ta marrin vesh Çamën nga ministri grek që nuk është diskutuar asgjë për çështjen e tyre, e cila mbetet e pazgjedhur.
Të dielën në Tiranë bërin zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian Jean-Claude Juncker dhe Johannes Hahn në kuadër të një turi ballkanik për të shpjeguar strategjinë e re të zgjerimit. Por në një analizë të saj, prestigjozja The Guardian shkruan se përveç Rusisë, në këtë rajon po ndikon edhe Turqia dhe Erdogan dhe Putin mund të koordinojnë lëvizjet e tyre në rajon dhe se kapaciteti i Brukselit për të vepruar në Ballkan po vihet seriozisht në provë. Lufta e dytë botërore ka përfunduar, por e para ende jo. Analisti i The Guardian, Ivan Krastev, citon fjalët e një zyrtari të lartë turk për t'u referuar problemeve gjeopolitike të rajonit të Ballkanit, duke përmendur fiksimin në rritje të publikut dhe qeverive me kufi dhe territoret. Analisti pohon se kapaciteti i BE-s për të vepruar në Ballkanin perëndimor po vihet seriozisht në provë. Përpara se Unioni të realizojë ambicin e tij për transformimin e rajonit, ai duhet të jetë i vetëdijshëm për ndryshimet gjeopolitike që po ndodhin atje. Ndërsa në 2003 nuk ishte dyshime mbi të ardhmen europiane të Ballkanit dhe Turqia ishte entuziaste për mundësinë e integrimit në BE, sot konkurenca gjeopolitike është e ashpër. Përmes investimeve të mëdha, sidomos në Serbi, Kina po shtrin gjithnjë më shumë ndikimin e saj në rajon. Gjithashtu qasja e Rusisë ndaj Ballkanit ka ndryshuar, vijon The Guardian, dhe Brukseli nuk ka nevojë të ketë një spiun në Kremlin për të ditur se Moska do të bëjë gjithçka për të penguar Maqedoninë të bashkohet NATO-s, jo për shkak të rëndësisë strategjike, por për vlerën simbolike të këtij akti. Ballkani është rajoni ku Rusia mund të punojë për të destabilizuar BE-n me një kosto shumë të ulët, si nga këndvështrimi financiar, ashtu edhe në shmangje në një përballje me SBA-n. Një tjetër rrezik vjen nga Turqia, ndërsa është e paqartë se si do t'i luajë kartat e tij në Ballkan presidenti Recep Tayyip Erdogan. The Guardian sugjeron se Rusia dhe Turqia mund të koordinojnë politikat e tyre në rajon, si në rastin e Sirisë, me Ankaran që mund të përdorë ndikimin te komunitetet myslimane dhe Moskën tek ato ortodokse. Nëse BE nuk vepron përballë këtyre realiteteve të reja gjeopolitike, strategjia e saj për Ballkanin perëndimor do të dështojë, përfundon analisti Krastev. Konsensusi për votimin e marrëveshjes së demarkacionit duket se është arritur. Lajmin e bëri të ditur drejtuesi i Partisë Demokratike të Kosovës, njëherëzi kryetari i Parlamentit Kadri Veseli. Përmes një njoftimi në rrjetin social Facebook, ai tha se seanca e shumë diskutuar për shënimin e kufirit me malin e zi do të mbajë të mërkurën. Veseli falenderoi për bashkëpunimin partitë e koalicionit si dhe LDK-n e Isa Mustafës. Marrëveshja u konfirmua edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila më herët ishte shprehur kundër votimit të marrëveshjes, bashkë me raportin e Komisionit Shtetëror për demarkacionin. Por siç bëri të ditur sekretari i përgjithshëm i kësaj partie, Ismet Beqiri, palët janë dakordsuar të mos e përfshinë raportin në ligjin që do të miratohet në parlament. Zëvendës kryeministri Behgjet Pacolli përshëndeti arritjen e kompromisit, duke falenderuar partitë dhe personalitetet politike në vend që kontribuan për zgjidhjen e krizës. Me vullnet pozitiv zgjidhen të gjitha problemet e Kosovës dhe vendin e pret një ardhme e ndritur, shkruan ai në rrjetet sociale. Në pranverë pritet të nisin punimet për rehabilitimin e ekurudhës Tiranë-Durrës. Qeveria ka miratuar grantin e fundit dhe projekti i financuar nga donatorët do të përfundojë pas 2 vitesh. Gjendja mirane e ekurudhës Tiranë-Durrës pritet të ndryshojë shpejt me sigurimin e plotë të fondeve për rehabilitimin e saj. Qeveria ka miratuar grantin e fundit për 35.4 milion euro financim nga donatorët e huaj, i cili do t'i hapi rrugë dhe punimeve në terren. Këto të fundit mund të nisin në pranverë dhe brenda 2 vitesh përfundoni gjithë projekti. Investimi kushton rreth 90 milion euro dhe bashkëfinancues janë Bashkimi Evropian, Bergj dhe Qeveria Shqiptare që do të mbulojë kostot e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe atë të shpronësimeve. Investimi do të bëhet në linjën ekzistuese. Do të ketë një degëzim të ri drejt aeroportit të Rinasit, kurse pika fundore në Tiranë do të jetë pranë bulevardit të ri. Rehabilitimi i kësaj linje hekurudhore dhe vendosja trenave të rinj është hapi i parë dhe projekti më i madh për modernizimin e disa segmenteve hekurudhore në Shqipëri. E gjithë kosto e rehabilitimit e rrjetit hekurudhor në vendin tonë i kalon 427 milion euro. Autoritetet e shëndetësisë thonë se kanë siguruar 140.000 vaksina shtesë për epideminë e fruthit, ndërkohë që deri tani janë 10.000 persona të vaksinuar, fëmijë deri në moshën 1 vjeç dhe ata që kanë lindur në vitet 80-90. Nga janari dhe aktualisht numri të vaksinuarve kundër fruthit ka arritur në 10.000 persona, pa përfshirë vaksinimi rutin. Nga këto 10.000 persona, mbi 3.000 janë vaksina për fëmijët që nuk e kanë bërë vaksinën kur kanë mbushur 1 vjeç, ndërsa pjesa e mbetur të rritur të datëlindjeve të viteve 80 dhe 90. Kështu raporton Ministria e Shëndetësisë, e cila thotë se aktualisht po kryhet kontrolli në çdo qendër shëndetësore për evidentimin e të gjitha rasteve të dyshuara.
për kontrollin e imunizimit, kryesisht për vaksinën ndaj fruthit, të zinxhirit ftohës dhe evidentimin e fëmijëve që nuk e kanë bërë ende vaksinën me qëllim vaksinimin e menjëhershëm të tyre. Autoritetet shëndetësore thonë gjithashtu se nëpërmjet infermierëve të patronazhit janë lajmëruar me qindra fëmijë që përkryen vaksinën e fruthit, si dhe janë siguruar 140.000 doza shtesë të vaksinës së fruthit. Ministria e Shëndetësisë thot gjithashtu se ka nisur edhe vaksinimi pranë vendbanimit të fëmijëve të komunitetit rom, ndërsa përsërit thirrjen për të gjithë të pavaksinuarit që t'i drejtohen qendrave shëndetësore për t'u vaksinuar menjëherë. Mbi 23.000 mësues në gjithë vendin presin me ankth prej 9 muajsh në shkrimin e kontratës kolektive. Të grupuar në 2 sindikata, mësuesit janë në pritje të përgjigjes nga Ministria e Arsimit. Por drejtuesit e dikasterit e Arsimit ja vënë fajin, ata thonë se presin sindikatat për të nënshkruar kontratën. Afati i kontratës kolektive me sindikatave të Arsimit dhe Ministrisë së Arsimit ka skaduar më datë 31 maj të vitit 2017, por akoma sot, 9 muaj më vonë, kontrata e radhës kolektive nuk është nënshkruar ende, duke lënë në pritje mbi 23.000 mësues të antarësuar në 2 sindikatat që kanë nënshkruar kontratën kolektive me Ministrinë e Arsimit. Të pyetur nga Top Channel në Ministrinë e Arsimit thonë se kontrata është gati dhe se presin përfaqësuesit e sindikatave të Arsimit për të firmosur. Ndërsa në Federatën e Sindikatës së Arsimit dhe Shkencës thonë që janë në pritje të Ministrisë së Arsimit. Ne siguruam një kopje të kontratës kolektive tip, dokument që vlen për mësuesit e të gjitha cikleve, nga i parashkollor deri te cikli i mesëm i lartë. Juridikisht kontrata kolektive ruan statusin e të punësuarit me kontratë për një kohë të pacaktuar. Sipas kontratës kolektive, një mësues nuk mund të shkarkohet nga detyra pa shkaqe të arsyeshme, por nëse kjo ndodh, punëdhënësi është i detyruar ta dëmshpërblejë. Por në faqen e parafundit të kontratës kolektive thuhet se kjo kontratë mund të zgjidhet nga secila palë nëse koha e vlefshmërisë së saj ka mbaruar. Si rasti në fjalë, mësuesit janë pa kontratë kolektive që nga maji i vitit 2017 për rrjedhoi statusin e punë mbi 23.000 mësuesve në të gjithë vendin është i rrezikuar. Sa i takon kontratës individuale, një model që Top Channel e zotron, specialistët e arsimit thonë se mësuesit nuk e kanë një të tillë dhe se është urdhri i emërimit ai që konsiderohet si kontratë formale individuale. Por me decentralizimin e arsimit, hartimi dhe nënshkrimi një kontrate individuale është domosdoshmëri. Në këto kushte, mësuesit kanë vetëm një kontratë kolektive, por edhe atë e kanë të skaduar që në maj të një viti më parë. Në Tiranë ka një dyndje vizitash tek psikiatri. Mjekët thonë se kanë mbi ngarkesë dhe kanë të pamundur ta përballojnë fluksin. Çdo ditë tek një mjek paraqiten rreth 30 pacientë, të cilët mbajnë radhë për të marrë shërbimin. Bluzat e bardha thonë se diagnoza më e shpeshtë është ankthi dhe se shoqëria shqiptare është nën stres. Ndjekim Juli Ristanin. Kjo është doktoresh Ariana Reli. Prej 30 vjetësh punon si mjeke psikiatre, nga të cilat 8 vjet në qendrën komunitare të shëndetit mendor numër 3 në Tiranë. Në rrethin e Tiranës, me një popullsi prej 800.000 banorësh, ka vetëm 3 qendra të tilla. Qendra numër 3, tek Poliklinika e Përgjithshme, është më e madhja. Ajo ofron shërbime për 350.000 banorë, që vinë që nga Tirana e deri nga Shëngjergji, Zallherri dhe Kamza. Me një llogari të thjeshtë, një mjek psikiatër shërben për rreth 90.000 qytetarë. Nga vini ju? Kamza. Sa shpesh vini këtu? Vini. I he për raport, i he për mjekim. Ka radhë, po presim. Për momentin jemi për ankth, për stres. Vim nga Marika i Vorë. Kush ju ka drejtuar këtu? Të fshati. Sa herë në muaj paraqiteni në këtë qendër? Një muaj. Shumë njerëz ka. Nga vini ju zonjë? Nga Kamza. Çfarë dokumenti do merrni sot për shkakun? Vetëm mjekimin. Kjo qendër ka 4 mjek psikiatër gjithsej, 3 për të rritur dhe 1 për fëmijë dhe adoleshent. Është qendër ambulatore me psikolog, punonjë social e 8 infermiere. Rreth 15 vizita kanë qenë gjithmonë. Po tani sa vizita kryeni në një ditë, doktoresh? Rreth 30. Pas derës ka vazhdimisht njerëz që presin të marrin një shërbim cilësor. Mbi ngarkesa është pa diskutim. Nëse flasim për standarde europiane, një mjek psikiatër duhet të bënte vetëm 6 vizita në ditë. Por cila është diagnoza që has më shpesh në punën e saj, doktoresh Reli? Ankthi është rregullimi më i përhapur në Shqipëri dhe kjo jo vetëm për sa i takon sëmundshmërisë që aktualisht e ka gjithë bota, por do thoja që në Shqipëri është akoma edhe më. Kjo zonjë 35 vjeçare ka vizitën e radhës me psikiatren Reli. Mullën në pozicion të punës dhe ishte komplet jashtë profilit tim. Kisha dhe këto tjera, divorci,
shtëpia me qira, vajza e vogël, ka shpërthyer domethënë ankthi, lodhja, gjitha që turbullimi i shikimit, njolla të zeza, ka filluar dhe aritmi, shpeshherë, kisha rraje zemës shumë shpeshta. Dhe kam përfunduar në spital në urgjencë. Më shumë shqetësohem se mos kam ndonjë smundje tumorale apo ndonjë gjë në kokë që kam këto njollat e zeza. Kupto, prandaj dhe vi këto se kur ja lë vetëm ankthit dhe stresit mendoj që e përballoj vetë. Është ty duke thënë që shiko s'po i pi ilaçet se unë mund ta përballoj vetë. Kam frikë se njerëzit flasin një është me ilaçet me. Nuk është depresion ky i joti. Është një gjendje anksioze por e instaluar. Pra po kronicizohet. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në të gjithë Shqipërinë janë 9 qendra komunitare të shëndetit mendor, nëse llogaritim edhe atë në Kavaj, që pritet të nisë nga puna brenda këtij viti. Në to shërbejnë 20 mjek psikiatër, një numër i pamjaftueshëm ky për të përballuar fluksin e qytetarëve, që më së shumti, sipas statistikave, diagnostikohen me ankth dhe depresion. Por në bazë të planit kombëtar 2013-2022 për zhvillimin e shërbimeve të shëndetit mendor, numri i qendrave komunitare planifikohet të dyfishohet brenda këtij harku kohor. Bashkia e Tiranës vijoi aksionin e mbjelljes së pemëve në lagjet e kryeqytetit. Për kryebashkiakun Veliaj, kur bëhet fjalë për gjelbrimin e qytetit, qytetarët kanë vetëm një parti. Shtimi të gjelbërimit në Tiranë janë bashkuar edhe administratorët e pallateve në zonën e Astirit. Aksioni ka për qëllim mbjelljen e pemëve në përlagjet e banimit. Në një komunitet të ri, pallate të reja, njerëz që kanë ardhur nga të gjitha anët e Shqipërisë, më në fund ndërtohet komunitet. Sikur të 5000 pallatet e Tiranës të vënë nga 10 pemë, atëherë sigurisht ne do të kishim shumë gjelbrim, do kishim 50000 pemë vetëm nga pallatet. Kryebashkiaku Veliaj tha se kur vjen puna tek qyteti nuk ka ndasi partijake. Njerëzit tu mund të kenë bindje ndryshme politike. Kur vjen puna tek gjelbrimi jemi një parti. Partia Oksigjenit, Partia Gjelbrimit, Partia e Pemëve, e fëmijëve dhe të ardhmës së këtij qyteti. Kështu që jam shumë i lumtur sot që më në fund në këtë Tiranë me kaq banor që shtohet çdo ditë me nga 70 veta, që shtohet çdo vit me nga 6-7000 apartamente, ne nuk e ndalojmë dot të trend. Ajo që ne mund të bëjmë është të ndalojmë degradimin që kemi pasur përpara. Në fund, Velia i ftoi të gjithë qytetarët e Tiranës që t'i bashkohen aksionit të bashkisë për festat e marsit që paraprin atë të datës 21 dhe të fundit për mbjelljen e pemëve. Teksa afron 7-8 marsi, kemi të tjera sebepe, të tjera arsye për të mbjellur pemë. Qofshin kjo për nënat, për motrat, për mësuesit, ndaj duhet i ftoj gjithë qytetarët. Kur secili të bëj atë minimumin e vet, bëhet një 1 milion i madh me kontributin e secilit. Siria vion të jetë shesh luftimesh me një bilanc të frikshëm viktimash ditëve të fundit, ndërsa Këshilli i Sigurimit nuk ja doli sërish të miratonte një rezolut për arritjen e armëpushimit. Shtetet perëndimore nuk po bindin Rusinë, e cila kërkon ndryshimin e draftit të rezolutës. Ndërkohë, Organizata e Kombeve të Bashkuara kërkon që paqja të vendoset